Fondacioni Friedrich Ebert dhe Instituti Evropian për Paqe kanë prezantuar një draft statut për Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe. Si pas këti drafti, asociacioni do tjetë një entitet juridik në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Me gjitha drafti mundëson bashkësis të ketë simbolet e veta si flamurin e stemën, ndërko që statuti i hartuar nga fes i e asociacionit të drejtën të ushtroj sovranitet të plot në qeverisjen e ekonomin lokale, arsimin, shëdetsin e urbanizmin. Po ashtu, edhe strukturën organizative të përbër nga bordi, këshili, kuvendi, nën kryetari e kryetari. Prezantimi i statutit korespodon me takimin e thirur për të martën nga ambasadori Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Hovenir, për të diskutuar për asociacionin. Hovenir ka ftuar partit politike, organizatat jo qeveritare dhe krerët institucional. Opozita është pajtuar të marë pjesë në këtë diskutim, edhe pse ka kritika për qeverinë e Albin Kurtit, por që si pas pushtetit, asociacionin nuk themelohet nga dikush tjetër. Por një veprim, nëse e kundër, atër mërë një veprim një anshëm, këshen kundër në vazhdimësi, atër zë e marveshen. Pa nuk o këtë zime bo një gjatë, a nuk o këtë zime bo asë një veprim. Asgjë nuk mund të bëhet nga dikush tjetër. Në Kosovë janë organet vendimarse rendi, kushtetuesi Kosovës është parlamenti, gjithësisht kuvendi i Republikës si organ legislativ, qeveria si ekzekutiv. Themelimi i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe është marrëveshje nënshkruar në 2013-ën e pastaj e detajizuar në 2015-ën, por që është rrëzuar nga gjykata kushtetuese e Kosovës. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë.